Fëmi me debatin e mbrëmjes në ekranin e ADUCNN. Gjykata e apelit shpalli sot pas një kanvali të gjatë shtyrje zhvendimin e formës së prerë për deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljanin. Në hetim mbeti në fushi dënimi me një vit burgi dhe nga shkalla e parë. Saljani akuzohet për kallëzim të rrem në dosjen Babale me vëllain e Fatmir Xhafajt. Me këtë vendim opozita thotë se asaj është shpallur luftë dhe dënimin e quan politik që rikthehet pas 34 vitesh sipas Partisë Demokratike. Ve Saljani tha se nuk do të ndale të denoncuari skandalet e mazhorancës. Saljani madje theksoi se betejën e tij për zgjedhjet e 2025-s do ta vijojë edhe nga qelia. Kryesia e Partisë Demokratike ndërkohë është mbledhur 30 minuta më parë në Selin Blu pas vendimit që do të marrë për dënimin e Saljanit me një vit burg. Ndërkohë kryeministri Edi Rama nga New Yorku deklaroi se me dënimin e Saljanit gjykata për herë të parë ushtroi të drejtën e sankcionuar me ligj për atë që e quajti kategorinë më të neveritshme të shpifjes, kallëzimin e re. Shumë pikpyetje lindën pas këtij vendimi, i cili ka mbërritur prokurorisë të Tiranës në orën 16 të pasdites së sotme, ndërsa nesër në mëngjes do të hidhet shorti se cili prokuror do të ekzekutojë vendimin për Ervin Saljanin. A do të vetë dorëzohet Saljani pas njoftimit nga policia, e cila pret një urdhër të ardhur nga prokuroria, cili do të jetë aksioni i opozitës dhe si do të ndikojë kjo ngjarje në zhvillimet e ardhshme politike në vend? Ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë vetëm për pak sekonda me avokatin e zotit Saljani, zotin Ledio Braho, ndërkohë po prezantoj panelistë që kanë mbërritur në studion e debat. Me ne është zoti Mentor Kikia, me mbrëmje dhe mirësevini. Zoti Plator Nesturi, me mbrëmje, faleminderit që jeni pjesë e debatit. Zoti Samineza, me mbrëmje dhe mirësevini. Pas pak do të kemi edhe zotin Klevis Balliu nga Partia Demokratike, i cili në momentin që flasim është në një mbledhje angazhuar dhe do të jetë pas pak në studion e debat për sjell edhe një qendrim të fundit nga Partia Demokratike. Ndërkohë avokati zoti Saljani, zoti Braho, tashmë është në komunikim të drejtpërdrejtë me debatin. Me mbrëmje dhe mirësevini. Me mbrëmje, faleminderit për ftesën, Alba. Sot i Braho, vendimarja e sotme ishte brenda parashikimeve dhe pritshmërive tuaja apo kishit një version tjetër të parashikuar për ditën e sotme për dënimin e zotit Saljani? Kjo vetëm një version parashikuar kishte atë të pafaqësisë. Vendimarja e ditës sotme tregoi që në Shqipëri nuk ka më kushtetut, nuk ka më gjykata, nuk ka më kod procedure penale dhe kushdo mund të dënohet pavarësisht se s'ka asnjë provë kundrejt tij, mjafton të bësh një denoncim publik. Mjafton që dikujt që ka pushtet mos të ketë, mos t'i pëlqejë denoncimi publik që ti bën, dhe kjo tregon që pas një farë kohe ti mund të dënohesh dhe të shkosh të dëmtuash në dënimin me burg. Zoti Braho, çfarë nuk shkoi me vendimin e sotëm të apelit sipas jush, meqense e konsideroni vendimarrje politike? Nuk është vetëm vendimi sotëm, është gjithë historia që kur ka nisur në vitin 2018, pra që kur ka nisur hetimi edhe u përfundua ditën e sotshme, ka shkelje procedurale të panumërta, këtu flasim për procedurën, duke filluar nga gjykimi në shkallë të parë që u kryer nga një gjyqtar që kishte provuar më parë që nuk ishte i paanshëm për të gjykuar këtë çështje, u gjykua nga një gjyqtar që rrëzoi gjithë kërkesat e ndërmjetme që ne kishim për të provuar pafajsinë, sepse u detyruam që në një proces penal ne të provonim pafajsinë, pavarësisht se duhet të jetë e kundërta, që të jetë prokuroria ajo që vërteton fajsinë e pandehurve. Dhe ajo që ishte fundit fare sot ishte që prova kryesore, që është vendimi i gjykatës krimeve të rënda për pushimin e hetimeve për trafikim narkotikësh, hetim ky që nisi pas denoncimit të deputetit Ervin Saljani, u administrua pasi gjykata ishte tërhequr për shpallur vendimin. Sot u njoftuam nga gjykata që ditën e djeshme avokati i viktimës kishte depozituar sekretarinë e gjykatës këtë vendim në formën e kërkuar nga ligji. Sepse një nga pretendimet që ne kishim ankim ishte fakti që hetimi për kallëzim të rrem kishte nisur pa u përfunduar hetimi për trafikim narkotikësh. Dhe kjo vendimmarrje që duhet ishte aja e këtij procesi, u administruan proces vetëm sot. Pra sot ne ishim përgatitur për shpallje e vendimit, ndërkohë që gjykata riçeli kryesisht hetimin, mori një provë, administroi dhe u tërhoqi sërish për vendim pa debat fazë. Sot i Braho, çfarë shpjegon rrethanori ko në këtë rast? Për këtë depozitim të orëve të fundit, i cili përkohë